Me 617 vota pro, 1 kunder dhe 9 abstenuar sot kryetari i komunës së Strugës u zgjodh në krye të lëvizjes për reforma në PDSH në kongresin e 6 të siç e quajtën atë të PDSH-s. Në garën si kandidati vetëm ishte Ziadin Sela, ku delegatët e kongresit me votim të fshet kishin mundësi për të zgjedhur ose jo në krye të kësaj lëvizje Ziadin Selën. Pas zgjedhjes së kryetarit të lëvizjes për reforma në PDSH Ziadin Sela, tha se si synim kryesor do të ketë që të jetësoj marrëveshjen politike të përbën nga Arbër Xhaferi, me çka edhe ky kongres u mbajt në moton e rrugës së Arbrit. Nga ana e liderëve aktual politik që nuk ka nevojë më tepër se dy subjekte politike shqiptare. Këtë po bëjmë. Sot e bëm të dytin, sepse ata të dy janë një, dhe të dy janë servil dhe janë pjesë e qeverisë. Kjo është opozita e vërtetë e shqiptarëve, opozita e cila do tjetë aty ku do e kërkojnë qytetarët. Edhe në gzim, kur do tjetë e nevojshme, por edhe në protest dhe në halët e qytetarëve, unë ju premtoj sot si ne do t'jemi ballë tyre për t'i prirë në mënyrë që jeta e tyre të jetë më e mirë. Dhe kuptohet që në këtë iniciativë tonë, neve do të kemi sukses pa tjetër. Do të kemi sukses sepse ky është mesazhi fund-fundit i këtij kongresi. Ky kongres sot dha një apel që është e domosdoshme që shqiptarët të organizohen politikisht dhe shqiptarët të prihen politikisht dhe të zgjedhin hallet e problemet e tyre. Si mysafir në këtë kongres ishte i pranishëm edhe kryetari i RDK-s Vesel Mehmeti, ai i PPD-s Nexhat Bexheti, kryetari i PDSH-s së Preshevës Ragmi Mustafa. Si mysafir nga lëvizja vetëvendosje ishte Ismail Kurteshi, nga Alianca Kuqezi Bekim Adili, si dhe mysafir të tjerë. Në këtë kongres u rishqyrtua edhe statusi i partisë, ku vendos që selia e lëvizjes të ngelet në Tetovë dhe Shkup, si dhe që mandati i çdo funksionari në parti të jetë 4 vjeçar me mundësi edhe për rizgjedhje, si dhe ndryshime të tjera.